Kjo opozit nuk i jep garanci për besueshmërinë e saj. Po ta themun? Ha? A ta kthej përgjigje direkt? Mund ta kthej direkt? Çfarë do lloj, çfarë do lloj rezultati tani? Ne do të ta kthej përgjigje tash. Sepse kjo ka bëj shumë se un edhe se un në mënyrën si si u shikojnë shqiptarët ju. Se un them që përfaqësuesit ndërkombëtar këtu kanë marrë përgjigje nga qytetarët në rrjetet e tyre. Prit. Pse? Sepse po të shohësh ti raportin e Departamentit Amerikan Shtetit, çdo gjë që themi ne dhe që se themi edhe ne e ka të pasqyruar për këtë qeveri Sterr. Si shpjegohet që vjen Anthony Blinken, si shpjegohet që vjen Anthony Blinken dhe thotë qeveria është shkëlqyer, puna është shkëlqyer etj. Unë si shqiptar i nivelit të mesëm me poshtë nuk e kuptoj këtë. Ma shpjego. Është shpjeguar qartë kjo. Është shpjeguar 10 herë jo një herë. Po. Do vi do ai e keni gjetur ju rrugën e besueshmërisë më bëri do. Gabim tim. Po jo bra, po them, thyeni shqiptarëve. Mos prisni që të vinë kush mund të ndryshoj. Mos prisni kur që të vinë një personalitet i huaj dhe të sulmojnë takim kryeministrit vendit, harrojeni këtë. Jo, s'ka të bëj. Gjithkusht do ta lëvdroj, pastaj është tjetër gjoç bën prapa kohinda diplomacia. Këto okay. Nuk ju jeni njerëz vjetër këtë punë, jeni Alibali. Ne e dimë se si funksionojnë gjitha këto. Kur shifni departamentin Amerikan Shtetit në çdo raport për çdo gjë, çfarë doli tash i prehet fundin fal. A e pat? A ju shqetësoni ju që jemi nga vendet me rishfetin më të madh në botë? Jemi vendi me qeveritarët më hajdut që kemi thonë ne si opozita ta doli raporti para ditës. Besueshmëri, besueshmëri në elektorat e keni tul. Prit, jo e. Kënë ndërkombëtarët e prapa, jo, jo. Këto. Po thuaj se xher. Jo këto ti. Tani kush është rruga që do bësh ti vëmë? Rruga është. Po thuaj para shqiptarëve këtë gjë. Mos bini as vini revolucionin. Po ti vazhdo me retorik. Ti je dakord për atë raporti që doli? Çfarë revolucioni? Revolucioni. Doli, jo, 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 mos mbaj mua. Jo, çfarë do bësh me revolucionin? Fal. Çfarë do bësh? Është qeveria më hajdute në botë apo jo? Ti je më besueshëm, je më jep garanci që ti mund të shosh. Po. Si ja ke dhënë më nuk nuk e shef as kush. Kam dhënë kam pa. Kam qenë ministër. Nuk kam ni cent nuk guxoj shumë thon. Le shkojnë e ka kontrolluar Sajmi Tahiri 7 muaj me Zami Shtyllën. Me 16 veta ekip kanë bërë kontroll. Po si ka mundësi? Prit, ta them. Si ka mundësi? Ah, kam qenë kam menduar. Shiko. Sepse un kam punuar për shtetin. Kjo. Nuk kam punuar për xhepin. Pikërisht. Ta punoj vetëm për xhepin. Ku e ke dalin ju thonë ju? Ku e po çajmë ne për shtetin? Ku e ke treguar ti që po punon për shtetin kur ti pikërisht reformën drejtësi, cila është sponsorizuar dhe që është mbështetur. Shiko, o ti. Si jo më? Po e shteti më bëjtë. Aty fillon shteti. Ti je modeli opozitarit të opozitës. Po do të djosh i fjalë. Do të djosh i gjallë. Atëherë duhet të djosh më tepër pra. Po jo, do të djosh. Po ti je opozitar i opozitës. Do të djosh më tepër për atë që farti nuk je. Opozitar i opozitës, aty kush është? Ah, mirë, vazhdo. Po ushtari i regjimit. Po, po. Po. Ta dish ti. Tani mund të jetë Dashamirës. Jo, jo. Mund të jetë opozitar i opozitës, mund të jetë ose kritiku i opozitës, mund të jetë njëri Dashamirës që do, po tani po pse më kur të kritikoj unë? Momenti që ju jo, jo, jo. Sulmoni bazamendet e shtetit. O, zotri, atër gje... ti vedem për shtetit nuk po luan. Ti po luan për vete, vla. Ore ti, dhe të ta kuptoj mirë zoj shqiptar. Unë për vete. Po, mërë po, ti që përkënuan... da të përriti, nuk i dojgjët për njërë. Ore, për kënuan ti. Se se di. Ore, unë jam këtu ku jam dhe jam këtë pozicion që jam. Unë kam vetëm fjallën time. Kush ma dëgjon, ma dëgjon. Unë luaj për qytetarët e këtij vendi, unë luaj për këtë shoqëri dhe unë luftoj për këtë shoqëri. Dhe unë luftoj për ligjin, për kushtetutën e këtij vendi, unë luftoj për këtë vend. Dhe ta them unë, dhe luftoj natë ditë. Dhe nuk është problem unë, nuk marr as në xhep as mbi xhep nga qeveria, që të mbroj qeverinë. Kjo është historia. E ky jam unë dhe këto jemi ne. Ndaj të lutem shumë. Tash duhet dish një gjë. Prit. Të lutem, jepi, jepi, prit. Dhe Alibali me Evangjelin ka bërë dy pyetje. Prit, prit, po. Më gjeti për cilin qeveri që ku është themeluar demokraci, shteti shqiptar, para edhe komunizëm, po ta përfshish, që ka pas raport ndërkombëtar që thotë është më korruptuara në botë. A e pesa kishte rishfetin e tij? Gjithë shqiptarët, ora ku jeni ju? Ja, prit, prit. Unë ishte pyetë 40%. 7% e ka vllajot, vllajot dhe imi në Kosovë. Si do t'i bindim shqiptarët që jeni ju partner? Jo, qeveria më hajdute dhe nuk e thot flamurnoka as opozita këtë. Ta thon ndërkombëtarët, qeveria më hajdute që ka mision vetëm të vjedh. Është kjo është një arsye vetme, s'ke nevojë më marr me tjerat që duhet çohesh. Aty jo të djegësh për ato karrige, po të djegësh gjithë karriget e pushtetit. Që të japësh rrugë pushtetit ndershëm dhe demokratik këtij vendi. Por kur je mercenar regjimi, bën kapërcime gjithandaj
që mos sulmohet regjimi. Atëre, Alibali tutem, të lutem. Pastaj bën kapërcime gjithandaj që thua se po se jeni një lloj. Jo, jo. Jo, jo. Ka vetëm një rrugë. Rruga e shtari opozitës, po them edhe këtë tjetër, domethënë që realisht ky popull nuk është se do PD-n, e do PD-n. Po duket që ka një ndarje, një krizë shumë madhe midis asaj që është grupi parlamentar dhe ajo çfarë është krye të saj me emrin e PD-s. Dhe ky është një problem tjetër, cilin ju nuk po dini ti përgjigjeni dhe nuk mund ta zoti opozitar me fjalë zoti opozitari opozitës politike. Dëgjoj tani. As me zoti opozitari opozitës. As me thirrje protestës. Zoti opozitari opozitës, dëgjoj. Se dëgjoj mua tani. Njerëzit më dëgjoj këtu tani. Janë lodhur nga këtu. Më dëgjoj, janë lodhur nga ti nga ti qeveria jote që i vjedh, nuk janë lodhur. Nga qeveria jote që i burgos, nuk janë lodhur. Nga qeveria jote që i përzen nga Shqipëria, nuk janë lodhur. Janë lodhur nga opozita. Se fajin e ka Saliu, dëgjoj. Ja alternativë. Më dëgjoj tani. Tashi më dëgjoj. Je bër dot alternativë. Dëgjoj tani aty. Tani. Pa vul. Pa logo. Pa simbole. Pa financim. Pa fonde. Pa komisioner, pa numrus, me bandat e tua në Kurriz, me shtetin tënd në Kurriz, me shërbimin informativ tënd në Kurriz, me prokurorin tënd në Kurriz, me policinë tënd në Kurriz, me 4 miliardë euro të shpërndara në fushat, në kundërshtim me ligjin, fonde publike për të vota. Gjithmonë do qane, unë do marrë Sami me vete se... Dhe unë mori, dhe kjo parti mori 510.000 vota,